Bashkia kolojnë dhe zyra vendore e arsimit para universitar në këtë bashki, vion punën për regullimin e shkollave, para nisje së vitit të ri shkollor. Nxënësit, të cilët këtë vit janë regjistruar në klasat e 10 në qytetin e Ersekës, do të kenë mundësi që mësimin të zhvillojnë në ambientet e rikonstruktuara të shkollës Petronini Luarasi. Drejtori ZVAP Kolojnë, Virion Çaushi, bën me dije se po punohet në të gjitha shkollat për fillimin e vitit shkollor. Bashkia Kolojnë ka filluar të ndërmarrë masat për mirëmbajtjen e shkollave, ku mund të evidentojmë përfundimin e rekonstruksionit të gjimnazit Petronini Luarasi. Shkolla Papa Krishan Rekovandi, e cila është në ambiente të mira dhe mund të themi shumë të kënaqshme, dhe gjimnazi Bashkollën Mesme Bashkollë Jani Veto Leskovik, që janë shkolla të cilat janë rekonstruuar së fundmi, janë pajisur me bazë materiale, janë pajisur me pjesën e lëndës ngrohtëse që është në sistem kaldaje gaz. Në rastin e gjimnazit Petronini Luarasi jemi duke zhvilluar apo janë fazat e zhvillimit të provës për sa i përket sistemit ngrohës. Tek shkolla Jani Veto Leskovik grohja është e siguruar, kanë lëndë ndjekse. Shkollat janë të mirëmbajtura nga ana fizike, sepse thashë janë të rikonstruktuara, janë të reja, janë të izoluara dhe nuk paqes asnjë problem për sa i përket sigurisë, së mungesës së sigurisë së kushteve në këtë shkolla. Për sa i përket sigurimit të ngrohjes në përshkolla, ai thekson se nga ana e bashkisë, deri në periudhën e ndezjes së zjarreve, kryesisht në shkollat rurale, lënda drusore do të jetë siguruar. Po ashtu dhe regjistrimi i nxënësve të klasave të 10-ta për këtë vit ka vijuar normalisht. Kanë filluar të mirëmbahen, të lyhen shkollat Mustafa Jashari Mollës, shkollat dy dëshmorë Taç, dhe jemi hapa sapi duke ecur dhe duke përfunduar gjitha shkollat që datën 14 shtator do të jenë të gatshme për të pritur nxënësit. Kanë bërë regjistrime në gjimnaz sipas legjislacionit dhe rregullores së asnjë pa universitar gjatë dy javëve të para të korrikut. Janë 722 fëmijë që përkthehet sipas udhëzimit në tri klasa të 10-ta.